Rikthehet debati për listat të hapura të kandidatëve për deputet në zgjedhjet e ardhshme parlamentare të vitit 2025. Në gjykatën kushtetuese, disa parti parlamentare dhe jo vetëm kanë kërkuar pezullimin e ndryshimeve që ju bën ligjit zgjedhor në marrëveshjen me socialistëve e demokratëve në fund të korrikut të këtij viti. Partive u ishet mundësia të konkurrojnë vetëm me listën që i nështrohet votës parapërqyese. Vendosja në kushte të barabarta u cënon mundësinë kandidatëve të partive të vogla për të përmbushur kushtet e nenit 64.3 të kushtetutës. Vetë kërkesa për pezullim ka për natyrë qëllimi vetëm është që vendimi i gjykatës kushtetuese të jetë efektiv, të prodhoj efektet dhe të mos ngelet një vendim deklarativ për zgjedhjet e ardhshme. Kemi një marrëveshje midis dy majorancave, majorancës parlamentare dhe majorancës së opozitës. Gjykata kushtetuese nuk është thjesht për të mbrojtur majorancat. Esenca e gjykatës kushtetuese edhe kushtetutës është për të mbrojtur minorancat. Çfarë mund të ndodhë në një rreth vogël Shqipërisë? Si mendoni ju, mund ta mbushë një parti 1/3 në votave që t'i bërojë drejta që të marrë një kandidat nga lista e hapur? E pa mund. Pra, për partinë që në zgjedhjet e fundit ka rezultuar partia e dytë më e madhe e vendit, lista do të ishte 100% e mbyllur. Nëse një kandidat do donte të përfaqësohej në parlament, përfaqësohej qytetarët, sot e vetmja mundësi që jepet është të shkojë ke subjekti më i madh, i cili është i vetmi që aktivizon mekanizmin e listës hapur. Trupa e gjykatës kushtetuese pritet të marrë një vendim nëse do të pezullojë ndryshimet në ligjin zgjedhor dhe të interpretojë kërkesat e partive që kërkojnë barazinë në zgjedhje.